Po produktet e tjera cila është kostoja e produkteve që ju nisët për mëndit? E çantave apo e Atëre, portofolave apo këpucëve? atëre çantat vazhdojnë nga 10.000 euro arrin deri në 100, 150, 200, varet sepse kur kanë kërkesa që duan të personalizojnë logon të abin me diamant dhe me flori, vetëm jo me larin, full flori, arrin kanë dhe këtë shifra. E qartë. Jo, me diamant nuk kemi ka arritur të qesën akoma, sepse e kemi mundësin t'i bëjmë dhe me diamant me dita, po akoma është herët. Nuk ka ardhur asnjë porosi që kërkon logo të personalizuar me diamant? Jo, akoma, ja. Cila është kërkesa më e çuditshme që keni marrë për të personalizuar një produkt luksi? Kërkesa më e çuditshme nuk ka qenë për shqiptarët, ka qenë një çantë krokodili, me krokodil australian porosus, e bërë me flori, e donim me flori. Me fjalë, është një procedurë që e gjithë lëkura zhyret në flori, është në flori të ftohtë, është një procedurë pak e vjetër antike, po shumë e rrallë, dhe çantën kur e shikon është nga jashtë është flori. Pra një çantë floriri. Sa ishte kostoja e kësaj çante që keni personalizuar? 120. 120.000 euro për një çantë. Po. E gjitha me flori. Po, e gjitha me flori. Ka. Kush e nuk e kanë porositur shqiptar këta apo jo? Ja, ka qenë Emiratet e Bashkuara Arabe.